Presidenti. Na jam të bo, jemi pak... Ku, që tu, që tu e ki gabim ti po bohesh me zëdhënës i qeverisë. Jo, more s'jam tu bo zëdhënës, jo, ku, cilat janë numra? Shumica, shumica me 51%, mos me t'i dhonë institucione, Edhe me i thonë ti jo bllokues opozita. Kjo mjerim, shoqnur. Jo more s'po thonë. Mjerim shoqnur, a din ku kini ro? Kujt pi thu? Si shoqni po flas. Me thonë, po na pengon një 13%, shqat ja, mos bëni hajgare me këtë popull. Jo, ose vazhdoni bëni. Veç pak. Korça, le t'ja përgjigjen, Korça, jepja përgjigjen se Baboshi. Unë jam tu fol për dikon që jeni tu e fol këtu që nuk e ka asnjë votë në parlament. Ku pe din be ti? Po kush i ka? Kush e voton? Ku pe din ti? Për çfarë arsye? Unë mendoj me kon votë e lirë, me kon votë e pa orientu me partiake. Po s'ka më. Ti ke bërë 100 vota. Votë e msheft është, a e din? Është votë e msheft. Nuk ka. Me guxu, me msheft, me guxu. Dikush duhet ta nominoj. Dikush duhet ta nominoj. Jo, unë jam unë pi shoh që kanë dëshirë për një president të shoqërisë civile. Po Albini nuk po me nominu Blerimin. Po thon me kriju kriteret. Që i përshtaten një Blerim Po ka plot njerëz në parlament që i plotësojnë kriteret për president të Republikës së Kosovës. Mos bre. Mbo bre. Pse? Kush se kush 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 janë kush atë ami ami disa Pi secilës parti ki. Pi secilës parti, edhe pi LDK-s, edhe pi PDK-s, edhe pi As sot, as atë. Mos thoni keni njerëz edhe në LDK, edhe në PDK, edhe në AAK. A din ti që parlamenti i Kosovës është i mushun me gjysmë analfabet? A din këtë fakt? Mundesh me thonë këto për një pjesë po. Po i bën një pjesë i mbushun. Po shumica. A, a tho pak më herët që shumica nuk din shkrim lexim pa gabime. A tho se je i padrejt. A tho pak më herët që po ka ka gjithë argumentet. Ka jo që ka analfabet. Veç ky e kush flet prej partisë. Ka nga gjitha partitë.